Si nga kati i tretë, po ashtu edhe nga ky i tetë, këto lule pritet të mos shohin më dritën e diellit. Një objekt i ri po ndërtohet pranë dhe banorët po friksohen se më nuk do të kenë dritë natyrale në banesat e tyre, këtu në rrugën Nën Tereza në fush Kosovë. Shum shqetësuar. Vjen këtu me bagerë, ngjashme me ngjas. Kjo është katastrofë. Bile kur po zhvillohen punimet, banorët po ndihen të rrezikuar. Bëhet dridhje, fëmia tuten, të çka ka ndodhur këtu, nuk e din si ku jon, më pari, si s'ka vend këtu, nuk ka shtet, po ka pushtet. Edhe nuk po më asmi as shpjegu, për arsye se ata nuk janë të lindur këtu. Është vështirë më shpjegu se si çka bojnë këta këtu. Pronarët e këtyre banesave po ashtu kërkojnë që komuna ta tërheqësh lehen e dhënë. Ndërkaq, arkitekti i kompanisë ndërtuese Naki Trade Shpëtim Bityqi i tha klanit përmes telefonit se gjithçka është duke u punuar sipas planit dhe lejes së dhënë nga komuna fush Kosovës, të cilën edhe prezanton me fotografi. Sipas Bityqit, ndërtuesit i është dashur ta ngushtojë parcelën e tij vetëm që këtyre banorëve të mos u mbyll tarasat, anëse objekti ku gjenden ata u ndërtua jashtë planit. Banorët që ankohen pranojnë se banesat i blen nga kompania Canolli Trade, por as këta e as klani tani nuk gjejnë kontakt ose adresë të saj.